Shpëtimtari i Gjorgjis, vegël e Rusis, filantrop, oligark, Bidzina Ivanishvili është quajtur me të gjithë këto epitete, por jo vetëm. Miliarderi është personi më i pasur i Gjorgjis dhe themeluesi i partisë në pushtet, por rallëherë i shihet në publik dhe thuaj se gjithnjë pas xhamit antiplumb. Megjithatë, prania e tij duket e fortë në këtë vend të vogël evropian të kapur mes Rusisë dhe Perëndimit, që në zgjedhjet e afërta mund të formësoj fatin e tij. Ivanishvili mund të shikojë nga lart qendrën e Tbilisit nga një rezidencë masive në majtë një shkëmbi, rreth 60 metra mbi kryeqytet. Ai kënaq pasionet e tij egzotike si mbajtja e peshkaqenve dhe zebrave, apo mbjellja e pemëve të ralla. 68 vjeçari shihet nga shumë miq dhe armiq po ashtu si figura më e fuqishme e Gjorgjisë, ose si një lloj eminence gri, edhe pse nuk ka mbajtur poste publike prej më shumë se një dekade. Ai ka cilësuar zgjedhjet e së shtunës si një luftë ekzistenciale për të parandaluar që Perëndimi të shtyjë Gjorgjin drejt një konflikti shkatrimtar me ish-padrona në Rusinë, ashtu siç bëri me Ukrainën. Gjorgjia dhe Ukraina nuk u lejuan të antarësohen në NATO dhe u lan jashtë, u tha ai, në një paraqitje të rrallë publike mbështetësve në një tubim në Tbilisi në 29 prill. Të gjitha vendimet të tilla merren nga Partia e Luftës Globale, e cila ka një ndikim vendimtar në NATO dhe BE, edhe që e sheh Gjorgjinë dhe Ukrainën vetëm si mish për top. Ndërsa shumica e 3.7 milion banorëve të Gjorgjisë janë të prirur për t'u afruar me Perëndimin, duke ju bashkuar BE-s dhe NATO-s, e kryesisht nuk i besojnë Rusisë, sondazhet tregojnë se mesazhi i Ivanishvilit bën jahon tek shumë njerëz që duan të shmangin me çdo kusht fatin e Ukrainës. Janë të freskëta kujtimet e një lufte të vitit 2008 me Rusinë, mbi rajonet separatiste të Osetisë Jugore dhe Abkazisë, të mbështetur nga Moska që zgjati 5 ditë dhe përfundoi me disfatën e Gjorgjisë. Ivanishvili, i cili ishte properëndimor gjatë dekadës së parë të partisë së tij në pushtet, nuk ishte i disponueshëm për t'u intervistuar për këtë artikull të agjensisë së lajmeve Reuters, ndërsa partia e tij, Ëndra Gjorgjane, thotë se mbetet e përkushtuar ndaj integrimit në Perëndim e për një politikë pragmatike ndaj Rusisë fqinje.